Jemi gati? Po. Përshëndetje gjithëve. Unë së bashku me kolegun Nalbati, sa po dorëzohen kërkesën për shfrytëzimin e aktit normativ të qeverisë për sa përket bordit të transparencës për çmimet e produkteve ushqimore dhe unë mund t'ju thoja të gjithë teleshikuesve të televizionit juaj që sot një ditë me diell për shqiptarët që e ka bekuar Zoti, por në fakt qeveria ka kthyer në ditë dimri për gjatë gjithë ditëve të verës për të gjithë qytetarë shqiptar me çmimet e produkteve ushqimore jashtëzakonisht të larta dhe çmimet të cilët familjet, sidomos familjet në nevojë, pensionistët dhe familjet të cilët nuk kanë të ardhurat të mjaftueshme, që për gjatë gjithë këtij viti kanë paguar çmime jashtëzakonisht të larta për të gjithë produktet ushqimore. Po të kemi parasysh dhe tentativa, do thoja, e qeverisë për në dy paketat rezistente të cilët ajo i qunte, ishin paketat të cilët totalisht të pamjaftueshme. Po të kemi parasysh paketa e parë e rezistencës e miratuar për 3 muaj nga marsi deri në mars prill, në prill maj qershor, 3 muaj, në mos gaboj, ka qenë nga 30.000 lekë të vjetra për pensionistët në 150.000 lekë, sepse po të kishe 151.000 lekë nuk merrje këtë ndihmën, 30.000 lekë të vjetra, kini parasysh dhe për ato shtresat e nevojë të cilët kanë patur një ndihmë ekonomike për 30.000 lekë të vjetra, 40.000 lekë të vjetra, kjo ndihmë ishte për 3 muaj, ndërsa për 3 muaj tjera kjo ndihmë nuk u akordua të gjithë as pensionistëve dhe as shtresave në nevojë. A mund të përballohet jetesa familjare duke patë parasysh të rritit të qmime? Unë bashkë me të gjithë kolegët e Partisë Demokratike kemi bërë dhe një përllogaritje përsa i përket rritjes e qmime të produkteve të shportës nga shtatori vitit 2021 në shtator të vitit 2022 dhe detja 76.7% rritja e produkteve të shportës. Gati dy fishim. Nëse një familje normale për 4 persona që i duheshin rreth 18.000 lekë, 17.000-18.000 lekë në shtator të 2021-shit, ndërsa në shtator të 2022-shit 30.000 lekë për të përballuar një të produktet e shportës, flasim për bazë, për bukë, ushqime të përditshme. Të gjithë të dimë që është rritur çmimi i bukës në 50%, nga 800 lekë të vjetra ka qenë 1.200 lekë. Kemi parasysh të gjithë të rritet vaj nga 1.800 lekë në 3.600 lekë. Kemi parasysh që është e vetme qeveri në të gjithë rajonin, jo vetëm në rajonin, por në gjithë Evropën, që krenohet, që ka në bugjetin e shtetit ka shtuar gati 500 milion euro, të cilët to 500 milion euro nuk janë shpërndarë për shtetën nevojë dhe për qytetarë shqiptarë. Pra edhe paketa dytë e rezistencës është 52 milion euro të shpërndara për qytetarë shqiptarë. Kemi parasysh që për pensionistët të cilët rritet 13.000 lekë të vjetra në muaj për pensionistët, do të thotë që i japim 10 bukë e 7 feta bukë. 10 bukë e 7 feta për të marrë një pensionist. A mund të mjaftoj kjo, po të kemi parasysh që gjithë çmimet janë rritura? A mund të mjaftoj edhe paga minimale, paga mesatare të cilit është rritur, fali, paga minimale nga 220 në 220-20.000 lekë të vjetra? Po të kemi parasysh që të gjithë produktet shqimore thash janë jashtëzakonisht larta. Ne duke pat parasysh me gjithë rajonin jemi shumë brapa. Po ju them se sipas Bankës Botërore 0.3% të prodhimit të breçëm bruto ka shpenzuar për paketet rezistencës qeverisë shqiptare, në një kohë që Maqedonia ka shpenzuar 3.6% të produktit të breçëm bruto, në një kohë që ka 1.7% Serbia, në një kohë që edhe Kosova, i cili është shteti më i varfër, vëllezërit tanë kosovare kanë 0.7% të produktit të breçëm bruto. Pra paketa të cilët ka akordon kjo qeveri është thjesht thërrime të cilët i afrohet shtresën e nevojë, familjen e nevojë, thjesht për t'i mashtruar dhe asgjë tjetër. Dhe kjo është për të ardhur keq dhe unë gjej momentin që në emër të gjithë Partisë Demokratike, grupi parlamentar të Partisë Demokratike i bëj thirrje gjykatës kushtetuese që të marrin me një procedurë të përshpejtuar në shqyrtim të kërkesës të grupit të deputetëve të Partisë Demokratike që të bëjë të mundur shqyrtimin një orë e më parë, sepse ky bord i cili është ngritur është një bord abuziv, është një bord i cili nuk përfaqëson interesat e qytetarëve shqiptar, sepse këtu në këtë bord janë vetëm personat të cilët kanë interes, përfaqësues të qeverisë apo të grosistëve, dhe nuk ka një përfaqësues nga konsumatorët shqiptar. Pra një bord për 15 personash, zero përfaqësues nga konsumatorët shqiptar. Atëherë si mund të ketë ushtrimin e kontrollit nga ana e qytetarëve? Pra ky bord nuk u ngrit absolutisht
por siç ishte edhe bordi për karburantët, nuk është bord në interes të qytetarëve shqiptar, por është bord në interes të qeverisë dhe në interes të personave të cilët të kryejnë tregti. Pra është thjesht propagandë. Ne në emër të kolegut Nalbati dhe të gjithë të grupit parlamentar të Partisë Demokratike i kërkojmë ndjesë do të thosha qytetarëve shqiptar për vonesën, por t'jeni të sigurt që përsëri nuk kemi vonë, sepse ky bord t'jeni të sigurt nëse nuk do ta merrni nuk do bënim kërkesën e gjykatës kushtetuese, nuk do ta marrni qoftë gjykatës kushtetuese, ky bord do të vazhdonte jo me muaj, por t'jeni të sigurt me vite. Un kam besim tek gjykatës kushtetuese, tek në rapar jo si gjyqtar, por si qytetar, që të vendorën zemër në kuptimin sepse është ligjore në rapar, pa diskutim, por edhe nga pikpamje morale, sepse qytetarë shqiptar, familjet në nevojë, kudo në gjithë cep të Shqipërisë, nga Vërmoçi deri në Konispol, janë të përditshëm të penalizuar me çmimet jashtëzakonisht të larta për në Shqipëri, të cilët ne paguajmë krahasuar me rajonin, po për dhe në vendet të tjera të perëndimit. Ju faleminderit. Ku do shkoni ju?